Shikues të nderuar, përshëndetje. Emisionin e dritës për këtë muaj e kemi ndarë në dy pjesë, në dy tema të rëndësishme për qytetarët, për shqiptarët në Buenos dhe në Preshevë. Materiali i parë bëhet fjalë për shkollat, për arsimin në shkollat Buenos dhe në Preshevë, ndërsa materiali i ditë ka të bëjë me kulturën, me një institucion i formuar së fundmi, i cili është rëndësishëm për kulturën e shqiptarëve në Buenos dhe në Preshevë. Do të ndjekim fillimisht materialin e përgatitur për shkollat, për numrin e nxënësve i cili po bie dhe i cili po varion. Në disa shkolla ka ngritje, në disa ka zvoglim, por viteve të fundit kjo është duke u zvogluar, si pasojë edhe migrimit që po ndodh, qoftë nga shqiptarët, nga serbët apo nga romët. Shkollat në komunën e Buenosit dhe Preshevës nuk kanë mundur të ikin trendit të zvoglimit të numrit të nxënësve në vitet e fundit. Personeli arsimor, përveç kushteve në organizimin e procesit arsimor, çdo vit rrezikohet edhe nga zvoglimi i numrit të nxënësve. Nga të dhënat zyrtare të siguruara, shifet se dy komunat të banuara me shqiptar, në dy vitet e fundit kanë përqindje të njëjtë të zvoglimit të numrit të nxënësve në përshkolla. Këtë vit, nëse i llogarisim të gjithë nxënësit, në 22 shkolla në Buenos dhe Preshevë, mësimin e kanë nisur gjithsej 7118 nxënës, 3461 në Preshevë dhe 3657 në Buenos. Në territorin e komunës së Preshevës, dy shkollat e mesme dhe 8 fillore, me disa paralele të tyre kanë një zvoglim të numrit të përgjithshëm prej rreth 4%. Shkollat fillore mesatarisht zvogluan rreth 3%, ndërsa ato të mesmet në një përqindje më të vogël. Këtë trend na shpjegon edhe Orhan Shaipi, kryeshef për shërbime publike dhe veprimtari shoqërore pranë komunës së Preshevës. Sa i përket numrit të nxënësve, këto 3 vitet e fundit nuk ka shumë dallim, do të thotë është një numër konstant, aty sillet diku prej 3461 sajën si vjet regjistruar, po mendoj përgjithsisht edhe në klasë të vjetra. Para 3 vjetë dhe ka qenë 3764, dhe të numri në zanëve është në një ramje, mirë po ajo ramje këto vitit e fundit nuk o qashtë drastike, sa është drastike prej viteve 2000, fillimit viteve 2000, e mësë ndej këto vitet e tjera me radhë, për afërsisht është përgjysmu numri në zanëve në shkollat e komunës Preshevë. Për shkak të migrimit, ndodh që ndonjë shkollë vitin shkollor mos ta përfundoj me të njëjtin numër të regjistruar të nxënësve. Krahasim me fillimin e vitit ku regjistrohen nxënësit, edhe në fund vitit numri i nxënësve shifet se është dikun në zvoglim. Ka asi raste ku për shkak të migrimit shkojnë me familje jashtë dhe i tërheqin nxënësit për këto. Por a janë të rrezikuar shkollat në komunën e Preshevës për shkak të numrit të nxënësve? Më e rrezikuara që ka më tepër zvoglim të numrit është shkolla e Miratocës, aty vrehet një ramje kështu shumë e madhe në krahasim me vitet e mëparshme. Mirë po, karakteristikë është e krejt shkollave. Nuk ka rëndësia është në për fshat në apo në qytet. Do thotë e njëta situatë është e potuset e krejtë. Në vitin shkollor 2022-2023, në shkollat e Preshevës, vitin shkollor e kishin filluar 3764 nxënës, ndërsa këtë vit 3461. Derisa në Preshevë, trendi zvoglimit viteve të fundit ishte konstant, situata ndryshe pasqirohet në komunën e Buenosit. Në 12 shkollat e Buenosit, vitin shkollor 2024-2025, e kanë filluar mësimin 3657 nxënës. Nëse krahasohet numri në 10 vitet e fundit, dy shkolla në komunën e Buenosit kanë më shumë nxënës se në vitin 2014. Është shkolla qytetit Naim Frashri dhe ajo Vuk Karadzhiç në fshatin Levësoj. Në vitin 2014, shkolla fillore Naim Frashri kishte 365 nxënës, ndërsa këtë vit janë 419 nxënës. Shkolla fillore Vuk Karadzhiç në vitin 2014 kishte 124 nxënës, kurse këtë vit 142. Fati të zvoglimit të numrit të nxënësve nuk i ka ikur as shkolla e fshatit më të madh në këtë territor, ajo në Tërnocë të Madh. Drejtoresha e këtij institucioni arsimor Leonora Mehmeti
tregon për situatën me nxënës në të cilën gjendet shkolla. Gjatë këtij viti shkollor 2024-2025, shkolla fillore Muharrem Kadriu numëron diku 456 nxënës. Nuk është situata aq e mirë, të llogarit fshatin njëri ndër më të madhin në Ballkan, po ky është problem jo rajonal, po regional. Kështu që është normale në për gjitha fshatrat e vendit. Megjithatë, do të mundohemi të jarrojmë moralin si mësuesve, fëmijëve, prindërve dhe të gjithëve. Mehmeti tregon edhe për vitet kur më së shumti kishte nxënës në këtë shkollë. Vitet e 90-ta kanë qenë vitet ku shkolla fillore Muharrem Kadriu kishte mbi 1200 nxënës. Domethënë janë ato vite ku shkolla ka pas numrin më të madh nxënësve. Ky si fshat i madh, domethënë ka përmbush edhe shkollën e mesme. Ramja ka fillu diku nga viti 2010-2011. Si që tregon edhe drejtoresha, me fillimin e viteve 2000, fillon edhe rënja numrit të nxënësve në shkollën e Tërnocit. Deri në vitin 2007, numri nxënësve sillej rreth 1100-1200 nxënës, ndërsa pastaj filloi rënja graduale deri në 450 nxënës, numri për afërt që nga viti 2020 deri më sot. Zvoglimi i numrit të nxënësve është diçka e prishme thuajse në të gjithë shkollat, duke e llogaritur migrimin e viteve të fundit dhe zvoglimin e lindjeve. Për këtë janë të përgatitur të gjithë. Kastriot Jakupi, kryeshefi i Drejtoratit për Shërbime Publike në komunën e Bojanocit, tregon për situatën e përgjithshme të shkollave. Duke marrë parasysh numrin e njerëzve të cilët po migrojnë në vende të ndryshme dhe të gjitha rrethana të tjera, situata me nxënës është e mirë. Siç e dini edhe ju, në komunën e Bojanocit i kemi 10 shkolla fillore, prej të cilave 6 e ndjekin mësimin në gjuhën shqipe, ndërsa 4 prej tyre në gjuhën serbe. Po ashtu i kemi edhe 2 shkolla të mesme, të cilat mësimin e vijnë njëra në gjuhën shqipe dhe tjetra në gjuhën serbe. Sa i përket numrit të përgjithshëm të nxënësve për vitin shkollor 2024-2025, në shkollat fillore i kemi 2779 nxënës, ndërsa në ato të mesme i kemi 878 nxënës. Sipas Jakupit, përkundër zvoglimit të numrit të nxënësve, nuk rrezikohet asnjë shkollë. Nuk rrezikohet asnjë shkollë për arsye se shkollimi fillor, siç e dini edhe ju, me ligj është obligativ dhe se gjitha çështjet që kanë të bëjnë me hapjen apo mbylljen e shkollave apo të drejta dhe obligime të tjera i varen prej themeluesit, e ndërsa për shkollimin fillor themelues për shkollat në përgjithësi, themelues është ministria dhe së bashku me komunën. Në komunën e Bojanocit, shkolla me lëvizje më të madhe të numrit të nxënësve në 20 vitet e fundit, llogaritet shkolla mesme Sezai Soroi. Situata me numrin e nxënësve në shkollën e mesme Sezai Soroi nuk është aq edhe e mirë, si rezultat i migrimeve të shumta të cilët po ndodhin dhe ka rënë dukshëm numri i nxënësve. Shkolla mesme Sezai Soroi për vitin shkollor 2024-2025 dikon numëron 600 nxënës. Dhe kjo është numër i cili me tendencë në vitet e ardhshme shkon duke rarë. Si rezultati lëvizjes së numrit të nxënësve në këtë shkollë, vjen në shprehje edhe teprica teknologjike për mësimdhënësit. Çdo vit kemi teprica teknologjike, por të e pas parashysë se disa prej mësimdhënësve i mbushin vitet dhe shkojnë në penzion, vitet e fundit kemi arritë ta zbutim këtë situatë, për arsye se polirohen vendet e reja të punës, ata të cilët po shkojnë në penzion dhe po i vendosim këta të cilët i rrezikojnë orët mësimore. Shkolla mesme Sezai Soroi në vitin 2002 i kishte 406 nxënës, ndërsa deri në vitin 2011 vazhdimisht ka qenë në rritje. Në këtë vit shkolla kishte të regjistruar numër rekord nxënësish me 1446 nxënës të regjistruar apo 256% më shumë. Pas këtij viti, përsëri fillon rënja e numrit të nxënësve, duke arritur në 617 sa vijojnë mësimin këtë vit. Nëse krahasojmë vitet 2004-2024, kjo shkolla vetme që pas 22 viteve ka 34% nxënës më shumë.
Tash në radhë është tema e ditë e cila i dedikohet simbolit të kulturës në Preshev, por edhe në Bojanac. Bëhet fjalë për teatrin profesionist të Preshevës, të cilët kanë filluar përgatitjet për ditët e komedisë shqiptare e cila do të mbahet në fund të vitit. Ne kemi vizituar teatrin për të parë fillimin e përgatitjeve të tyre, të cilët janë duke përgatitur një shfaqje premier e cila do të shfaqet gjatë këtij festivali. Shtëpia kulturës në Preshev është duke u bërë gati për ngjarjen më të madhe kulturore, ditët e komedisë shqiptare e cila pritet të mbahet në muajin e fundit të vitit, muajin dhjetor. Si një koqirt të një festivali të rallë, edhe teatri i Preshevës tradicionalisht përgatit një shfaqje premier për këtë festival. Për drejtorin e shtëpisë së kulturës, Naser Nuridini, kjo organizim është programi i parë në mandatin e ti, si drejtori i emëruar pas zgjedhjeve që u mbajtën këtë vit. Ne kemi statu me kohë, sepse në programin tonë nuk keshim shfaqje të realizuar gjatë vitit 2024. I dini, ishtin kohë e zgjedhjeve, ndrimet këto që bënë, kanë pasojat e veta gjithë një, dhe ka dy javë, diçka spaku tri javë, që kemi fillu me një shfaqje të re, me një komedi që i përshtatet zhanrit, e cila kërkon festivali jon. Dhe si datë orientuese ishte fundi i nëntorit, mirë po, këtë ngjarje pak duhet ta shtym me arsye se në datat 20-27 është festivali i dramës Shqipe Mojsiu që është realizim i tri ministrive, them nivelit Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, do më thënë që shëtit me qendrat kryesore Shkup, Tiranë, Prishtinë. Pra, fillimi dhjetorit do të jetë datë orientuese dhe kjo më varet nga dinamika e realizimit të shfaqjes, për cilës unë besoj se keni pas rast të shohim. Ata fazën e parë, trupa e teatrit qytetit e ka kalu, tani janë vendosë në skenë, një pjesë e skenografisë e ndërtumë, gradualisht duke u përshtatë, që të realizohet gjithisht të arrijet niveli i shfaqjes premierës që me një kohë do tjetë edhe premiera në festivalin Ditë e Komedisë Shqiptare. Teatri Preshevës është themeluar në mbrellën e Shtëpisë së Kulturës, që njëkohësisht nënkupton se edhe buxheti menaxhohet nga themeluesi. Funksionimi një teatri të tillë nuk është edhe i lehtë, duke marrë parasysh buxhetin që kërkon një teatr profesionist. Kjo është një problematikë në vete. Thjesht, teatri i qytetit, do më thonë, punon si njësi në kuadrë të shtëpisë kulturës. Ringriqja e një njësie të tillë ka qenë nevojë, mirë po vazhdimisht një kemi pas problematikë e kuadrit, sepse për të pas një teatr, do më thonë, do të thoja që është një institucion edhe i shtrejt, që do edhe mjete, që do përcjellje, jo vetëm mjete financiare, por ato teknike. Nuk kemi dilemë të madhe, është buxhet shumë i kufizuar, sepse buxheti i këtij institucioni varet vetëm se nga financimi i pushtetit lokal, themelues është i vetmi. Edhe kur marrim pjesë nëpër ministritë kulturës me konkurrime të caktuara për projekte të caktuara, rrallë që kalojnë, domethënë dihet ajo forma se pse, si dhe sa ndoshta është interesi, unë nuk mund paragjykoj për këtë, por vështirë ka qenë të kalojnë, edhe kur kanë kalu ka pas mjete shumë të kufizuara, shumë, por duke i falënderuar buxhetit gjithë një komunal që kanë ndejtë mbrapa, kemi arrit spaku të mbijetojmë. Të thush në kulturë të mbijetojmë, është shumë pak. Teatri Profesional i Preshevës, zyrtarisht, është themeluar në vitin 2017. Në atë kohë, njëri nga aktorët e teatrit ishte drejtori Shtëpisë së Kulturës, dhe mendimin e kolegëve nga teatri amator kishin arritur që të themelonin teatrin profesional. Tani Afeidja si regjisore së bashku me aktorët Ganien, Valonin, Artanin, Gjelbrimin dhe Egzonën përbëjnë trupën e teatrit të Preshevës. I njëjtë ekip janë në përgatitje sipër edhe për organizimin e festivalit, por edhe përgatitjen e shfaqjes premierë. Ne shfrizuam rastin të intervistojmë regjisorën,
për të mësuar si po shkojnë përgatitjet dhe funksionimi i teatrit në përgjithësi. Jemi, do të thonë, në nëntor, edhe më herët, para një javë, 10 ditëve, ne kemi fillu me një shfaqje të re, do të jetë një risi për publikun preshëvar se do të ketë një komedi e zezë të cilën nuk janë mësu me pa. Normalisht që kjo shfaqje do të prezentohet edhe në festivalin Ditët e Komedisë Shqiptare, e cila do të mbahet në fund nëntorit, besoj ose fillim dhjetorit, këti vitit. A mundesh me na tregu se për çka bëhet fjalë në shfaqjen? A kemi atë drejt ta marrim atë informacion? Po me që jeni si medium i parë që vini, dhe unë shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj, sepse gjithmonë na përcjellni në aktivitetet tona. Është, si që thash, një komedi e zezë, një komedi e situatave, po ashtu do t'jetë edhe një komedi e personaliteteve të ndryshme që ne hasemi çdo ditë. Do t'kemi aktorë të cilët do t'luajnë personazhe më të reja, pastaj do t'ketë edhe personazhe më të vjetra që gërshetohen, do me thonë, në këta shfaqja. Teatri Preshevës është në kuadër shtëpisë kulturës, diçka jo e veçantë edhe në kushte ndoshta administrative jo, siç janë teatra të tjerë të rajonit. Shkakton kjo problem, pengesa për zhvillimin e shfaqjeve apo për ofrimin ndaj publikut atë çka kërkon? Sa i përket për shembull neve si vështërsi, nuk hasim në ndonjë vështërsi si shfaqje, do me thonë, si aktor, si aktivitete kulturore. Por e mira e mirës do të ishte që teatri të jetë institucion veti, sepse buxheti që ndahet prej komunës Preshevës edhe buxheti që është vetanak prej shtëpisë kulturës, nuk imbulon gjitha, do me thonë, ato që ne na nevojiten për të mbajt aktivitete ose shfaqje, sepse dija që festivali ka harqime të mëdha, sepse normalisht festivali i Preshevës është festival garus. Në qovë se një festival tjetër është vetëm një çmim, ne i kemi dikun të 7 çmime, pastaj paguhet juria, fjetja, edhe buxheti që ndahet për një vit, dhe me thonë kalendarit për shtëpinë e kulturës është lë për dëshiruar, sepse dhije që shfaqet kanë kosto shumë të mëdhaja. Deri sa po mbaheshin provat, pasi që Afaidja u mundua të mbaj më misterioze komedin që po e përgatiste, ne shfrytëzuam rastin të marrim informata dhe më tepër prej Valonit, njëri prej aktorve në teatr. Atëherë ju jeni prezent edhe duke marrë pamje pikës pari, do është ta mirë falinderu që keni ardhë me i përcjellë aktivitetet në teatrët Preshevës. Po, jemi në prova mizansken, kemi dalë që një 3-4 ditë, jemi të punu një shfaqje, një komedi të zezë, nështë ta du të quaja, të autorit, një ndër autorit me të preferum, Martin McDonagh, një autor irlandez, i cili krimtarinë e tij e ka bo në Londër, në Angli, tash ka hidhe në krimtarinë e filmit, një dorëzim në Spakan, në regji të Afaida Boricit, i cili është prodhim i teatrit Preshevës. Ngjarja paka shumë ndodh, një njeri misterioz kërkon pas 27 viteve me kërku dorën e vet dhe dëgjoj një çift dashurum që në qovë se gjenë dorën, shpërblejen me pare. Pastaj brenda shfaqes është një recepcionist, Mervini, cili e luaj unë, i cili i prish planet e dy palve. Po shpresojmë që premierat e dalë dikon ka fillimi muaj dhjetor, njëkohësisht po planifikojmë së bashku me drejtorin e teatrit të Shtëpisë Kulturës edhe me këshillin organizativ të festivalit që ta mbajmë festivalin këtë edicion dhe premiera njëkohësisht jepet për festival. Përkundër që ekipi i vogël i teatrit mundohet që të përmbush kërkesat e publikut, teatri ka nevojë edhe për rritje të ekipit dhe përmirësimin e kushteve të punës. Po, shumë e vërtet, teatri është i themeluar në kuadër Shtëpisë Kulturës. Jemi 5 aktorë rezidentë së bashku me Afaidën, jemi një ekip i vogël, jemi teatri i vogël, po mbi gjitha mundohemi me sakrificën dhe dashninë të madhe që e kemi për Preshevën, të mbajmë gjallë aktivitetet, sidomos pjesën e teatrit. Kushtet
teatri gjithmonë lyp kushte, gjithmonë lyp ndihmë. Unë po shpresoj që do të na përkrojë edhe pushteti lokal, sepse tash sojmë dijeni do të fillojë edhe renovimi i karrikave, renovimin e sallës së madhe të skenës. E kemi fituar një projekt në kohën që kam qenë unë drejtori shtëpisë kulturës nga Ministria Punë, nga Ministria Kulturës. Edhe pak a shumë kemi nevojë për kuadrë të reja, sidomos për femra, sepse është shumë e vështirë. Sot me sistemu dhe me nxit, sidomos femra që kemi mungesë teatrit, për arsye që po duhet me marr aktorë nga jashtë, i paguim, por dhe është shumë e vështirë me gjetë tekst vetëm me një aktorit femra që e kemi e gëzonën. Duhet investohet më shumë, sepse është e vetë një mënyrë që dalim faqebarë në për festivale, sepse pikërisht këtu duhet investohet në kulturë, sepse kultura është një ambasador i një vendi. Ditët e Komedisë Shqiptare është një festival i rrallë që mbahet, por që je pasqyrë kulturore Preshevës dhe publikut në këtë anë. Emisioni Drita kishte përcjellur në tërsi festivalin e vitit 2022, duke pasqyruar edhe historikun e kësaj ngjarje të rëndësishme kulturore. Edhe këtë vit, do të përcjellim nga afër komedit që do të shfaqen. Shikues të nderuar, ishte kjo emisioni Dritës për muajin nëntor. Pas materialit nga Teatri i Preshevës, ne sigurisht edhe gjatë muajit dhjetor, në emisionin e Dritës do të shfaqim një material të dedikuar për ditët e komedisë shqiptare. Faleminderit që na ndoqët, mirëmbrëmje.